I nderuar nën kryetari kuvendit, I nderuar ministri Zharku, të nderuar kolegë deputet, projektligji për Agjencinë Kosovare për krahasim dhe verifikim të pronës është një projektligj jashtëzakonisht I rëndësishëm duke u bazuar në fushëveprimin e tij, që është zgjidhja e kërkesave për pronën e paluajtshme private duke përfshirë pronën private bujqësore dhe komerciale, pronën private të bashkësive fetare, si dhe krahasimin e dokumenteve katastrale origjinale nga viti 1999 me gjendjen aktuale të regjistruar në zyrat komunale katastrale. Çështjet pronësore janë ato të cilat kanë shkaktuar dhe shkaktojnë konflikte mes njerëzve e nuk janë të vogla rastet kur këto konflikte kanë përfunduar me humbje të jetës së qytetarëve tan, edhe pse drejta e pronës është një drejt e garantuar me Kushtetutën e Republikës së Kosovës. Problemet pronësore janë të kategorive të ndryshme, duke filluar nga të qenit pronar në gjendje faktike, mirë po juridikisht asnjëherë nuk është regjistruar si pronar për faktin që në ish sistemin kriteret e regjistrimit si pronar kanë humbë të drejtën e pronarit në disa beneficione si ndihmat e dhëna si shtesa për fëmijët që ndjekin shkollat, ngarkesat në tatime e tjera. Lufta në Kosovë ka komplikuar dhe vështirësuar procedurën e regjistrimit të pronave për mungesën e dokumentacionit katastral për shumicën e komunave të Kosovës, për të cilat shënimet katastrale janë marrë nga ish okupatori serb në vitet 1999. E drejta e pronësisë ka penguar investimet në periudhën e pas luftës, ka stimuluar ndërtimin ilegal, sepse dihet që për të pajisur me leje ndërtimi, dokumentacionin primar është dëshmia mbi pronësinë, ka krijuar shpenzime shtesë për shtetarët të cilët janë detyruar që të marrin dokumentacionet katastrale origjinale nga Serbia për pronën e tyre, për ta riregjistruar dhe për të vazhduar investime me leje sipas ligjeve në fuqi. Mungesa e dokumentacionit katastral po ashtu ka vështirësuar punën administrative komunale, të cilat kanë në përgjithësi regjistrimin dhe evidentimin e të drejtave pronësore. Ka vështirësuar punën e organeve të drejtësisë për marrjen e vendimeve në lidhje me të drejtën e pronësisë. Ky ligj përcakton përgjithësitë dhe detyrat e Agjencisë Kosovare për krahasim dhe verifikim të pronave, procedurat për paraqitjes së kërkesave, shqyrtimit, marrjes së vendimeve dhe deri në drejtën e ankesës. Konsideroj që miratimi i këtij ligji dhe implementimi I tij do të ndihmojë shumë shtetarët në zgjidhjen e problemeve pronësore në regjistrimin e tyre si pronar, do të plotësoj dhe kompletoj bazën e të dhënave katastrale në administratat komunale, si dhe do të ndihmoj dhe lehtësoj punën e gjykatave, të cilat janë shumë të ngarkuara me kërkesat për zgjidhjen e çështjeve pronësore. Jemi të vetëdijshëm që implementimi I këtij ligji do të kërkojë angazhim shumë të madh, ku për të shqyrtuar kërkesat dhe verifikuar ato ku paraqiten, por mos përputhje të dokumentacionit, mirë po do të ndihmoj qytetarët dhe do të mundësoj të shfrytëzojnë të drejtën e garantuar për të regjistruar pronat e tyre të cilat ata I posedojnë. Faleminderit. Faleminderit, zotë.